Ylli Manjani është ndër të rallët ministra drejtësie që kalon pragun e prokurorisë së përgjithshme me synim ndërtimin e një marrëdhënie ndryshe me institucionet e hetimit. Në takimin me prokurorët e rrethëve, shefi akuzës, pakënaqësinë kryesore e theksoi tek mungesa e procesit të konsultimit në marrjen e vendimeve. Kërkesa e institucionit ton përkonte shkurtimisht në dy kërkesa për nevojën për reformim brenda institucionit ton. Së pari, rregullimin e mënyrës organizimit dhe funksionimit të organeve hetimore, që hetimi të mos ishte organizuar në të formë si që është sot, ku përgjegjësia për mënyrën organizimit dhe të funksionimit të hetimit shpërndahet në disa institucione të ndryshme, duke bërë thuajse të pamundur kontrollin e strukturave tona të hetimit. Ministri Manjani nuk u kursye në mbështetje ndaj prokurorëve. Madje kërkoi edhe forcimin në ligj të rolit të tyre. Ky takim u bën në kuadër të konsultimit të reformës në drejtësi dhe në kulmin e sezonit të akuzave ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve si delet e zeza të korrupsionit në Shqipëri.